Më thuaj disa pika. Bim, ushqime, që gratë që janë duke në ndjekur dhe që kanë kancer gjirit, të i respektojnë. Të lutem të koncentruara se kam dhe pyetje të tjera dhe koha është limituar. Unë do t'ju them disa strategji se si duhet vepruar në raste gratë janë zënë nga një tumor gjiri. Sipas opinionit të naturopatisë. E para duhet punuar largimin e ushqimeve që ushqejnë kancerin. Të gjitha ushqimet e përpunuara, pas mishi, peshku, për momentin e parë, bulmeti duhen larguar sheqerat çfarë janë. Sepse ushqimi që furnizohet kancerit që lizat kancerogjene është sheqeri dhe proteina shtazore. Paktën është vërtetuar një studim në 1 milion njerëz që shumë kohë para që është zhvilluar, në 35 vite. E dyta, puna në aspektin mendor, ulja e stresit dhe ankthit. Pra duhet të bëjmë psikoterapeut vetvetes, që të marrim vendime edhe të drejta sepse truri jon merr vendimet kryesore. Në qoftë se nuk kemi trurin në rregull ose nuk e kemi me vete, çdo gjë do të dështoj për të dhënë komandat në tutje. E para ne duhet të kemi një qetësim më të madhe duke filluar me ushtrimet e frymarrjes, duke filluar me disa vajra esencial dhe aromaterapinë, me problemet e masazhit, me hidroterapinë, me terapinë e dritës që duhet ballafaquar në femër që në momentin e parë që çohet, duhet ballafaquar me terapinë e dritës pra me dritën natyrale, me shtimin e vaj të peshkit, shtimin e lartë të ushqimeve me vitamin C dhe vitamin D. Kjo është në aspektin mendor. Pikë e dytë, detoksifikimi i trupit në tre faza kryesore. E para, detoksifikimi i mërqis dhe bashkë me trurin. Pra, tru dhe mërqis duhet detoksifikuar në të njëjtën kohë. Pastaj, faze dytë, pastrimi i zorës, i veshkave dhe i muskris. Faze tretë e detoksifikimit është pastrimi limfatik. Problemi tretë, pra rrugë tretë, forcimi, pastaj fillon forcimi mikrobiomës zorës, e cila është baza kryesore e sistemit ton imunitar dhe përthyrja çdo lëndë ushqyese që ndodh në trupin ton. Shtimi probiotikëve, shtimi nivelit e enzimave, lëndët e kombinuar, shtimi aloe verës, i mentes, i omegës 3, i ujit kokosit, i livorës të psylliumit, ose të mund temi të këtyre fibrave të cilët ne mund t'i marrim në sasi pak më të lartë, të disa çajrave dhe vajrave esenciale. E katërta është fuqizimi i trupit, 3 deri në 5 fish, me nivele të larta antioksidantësh, mineralesh, vitaminash, vajrash dhe yndyrnash të shëndetshme. Rruga e pestë që duhet vazhdojnë është aktiviteti. 20 minuta hecje në ditë, 15 minuta aktivitet të moderuar, biciklet ose vrap. E gjashta është terapia bimore e bimbe. Bimbe dhe suplemente bimore, si shafrani, hudhra, gjenseni siberian, kohoshi i zi, çaj onlong, çaj moringa, green matcha dhe disa elementë duke filluar që nga eshinacea e tjere tjere, janë disa terapi bimore të kombinuara bashkë me bimë të tjera që luftojnë problemet e kancerit. Dhe shtata dhe fundit është terapit ndimuse, si që është masazhi, agjërimi, udhëtimet, meditimi ose falja, lezimi dhe shoqërimi me njerëzat pozitiv. Në qovë se ne këto i grupojmë dhe i nisim në seri, duke u këshilluar dhe me një specialist ose që mund të bajnë me i këshillus shëndesor, atëre ndo e kemi shumë me të letë luftimin e kancerit. Shumë bukur. Altin të lutem, nëse mund të bëjmë një loj kombinimi diete, pra për një grua e cila si o tani si ditën dhe deri në fund të saj, ushqimet që duhet të përdor në një dietë ditore, edhe që duhet të respektoj më pas, si regulljete. Atëre për mendimin tim së pari, këto gratë duhet përdori një mix kërpurdhash medicinale që janë kërpurdhat shitake, chaga, majtake, kordepsus, duhet të përdorim në plurat të tyre lëngë dhe tyre. E dyta duhet përdorim një loj bime që është berberina. Është një loj bime si këto, po themi, frutat e pyllit, të cilët është janë shumë efikase në luftën e kancerit, edhe ashwagandha, që është shumë efektiv. Po ashtu dhe çajin green matcha të gërshetuar me çajin e jasteminit. Në Japoni, që është parë një studim, ka një efektivitet më të lartë ku përdoren të dyja bashkë. Përveç tyre është çaji i sherebeles apo i eshinaceos dhe algat e detit apo pra si gri apo dhe blu, më falje shila ose algat blu. Këto janë shumë thelbësore që duhet të përdoren. Tjetra është që duhet të flënë natën pa zhurma dhe me kufje në vesh. Duhet të flënë një temperaturë shumë konstante mbi 18 dhe 20 gradësh. Duhet të flënë shumë shpejt dhe duhet patjetër që të marrin një nivel shumë të lartë probiotikësh dhe nivelash enzimash. Në momentet edhe në formën e një suplementi në momentin e parë, desa ti kooperojnë dhe ti rregullojnë to. Element tjetër është përzirja e erëzave kardamonit, piperit zi, hudhrës, shafranit, kerit, susamit të zi. Përzirja këtyre do hidhet tek supat, tek sallatat nga një lugë çdo ditë. Element tjetër është përdorimi lëkurëve të mollës, sepse kanë maspin,
3-4 mol të lëkohet lëkura dhe pasi të lahen pastrohen mirë, ti përdorin çdo ditë. Një faktor shumë i rëndësishëm është një fixhan fara liri në ditë. Tani le të kalojmë te një ushqim ditor se si do përgatitet. Po, receta. E para ta mund përgatisim një lloj forme. Të marrin një lëng me 3 copë brokoli, pra të marrin 3 copë brokoli të freskët dhe le ta shtrydhin. Pastaj një dorë spinaq, një dek selino, 3 karota, 2 mol jeshile ose të miksuar, kryesisht duhen jeshile, dhe një luk algadeti, jeshile ose të kuqe, mund të jetë klorela, si pashmos është femrës, ose spirulina, ose alfalfa, varet gjithmonë. Gjithmonë do keni konsulencë. Gjithashtu mund të bëjnë dhe një lëng perimesh, lëngur e perimeve që kanë zje perimet lakrën, qikore, brokolin, lule lakrën, gërshetohet me pak lëngun e mishit, dhe ky lëng pasi futet në frigorifer, përdoret për të bërë smoothie. Dhe të smoothie mund të hedhim një luk bajame të hidhura, një luk bajame të ëmbla. Mund të hedhim 2 deri në 3 luk fara liri, një luk fara chia, pak noce moskata, do të hedhim pak mente ose borzilok, avokado gjysmë cope edhe një kub boronica, ose mund t'i ndryshojmë nëpërmjet mangos, sepse janë antiinflamator ose ananasit, dhe të bëjmë një fruratim, pra të bëjmë një smoothie. Kjo është një rrugë e dytë. Pra një herë le të konsumojmë një lëng, një herë le të konsumojmë një smoothie. Një herë tjetër, sepse duhet të jenë të ndryshme mëngjeset, mund të jetë konsumimi i lëngut shegës, i cili është nga lëngjet më të mira për problemet e luftimit tumorial, ose lëngut të karotës të gëshetuar, qoftë me lëngun ananasit, qoftë me lëngun e mollës dhe prapë me algadetit. Ose mund të bëjmë një mëngjes, mund ta fillojmë ndryshe. Mund marrim disa luk fara liri në një gotë kefir, 2-3 luk bajame, farat e chias, mund të marrim disa luk sheg dhe po ashtu boronic dhe mund të hedhim edhe disa luk të shër. Dhe po ashtu të shtojmë edhe copa avokado dhe ara ose bajame. Pra kjo mund të jetë një aspekt i një mëngjesi, po themi, ha. Gjithashtu është e mira që para ditës, sepse për të forcuar sistemin tonë imunitar, është e mira që të konsumojmë 4 vakte në momentin e parë. Pastaj ne mund të kalojmë edhe në një agjërim, pasi të kemi forcuar sistemin tonë imunitar, pasi të kemi bërë detoksifikimin, rregullimin e sistemit mendor nëpërmjet atyre aromaterapisë dhe elementeve që më thash, fillojmë edhe elementin e ushqimit. Elementi i ushqimit është e mira që të konsumojmë të paktën 4 vakte, s'po i them vakte të plota, po 4 vakte. Në mëngjes përveç lëngut, nëse ne kemi mundësi që të konsumojmë për shembull një dietë makrobiotike, duke futur një fixhan bizele jeshile në të zjera, duke hedhur 2 luk fasule, duke vënë 3 fija asparag, 2 kërpurdha që mund të jenë të zjera, disa kokra pomodorini, disa kokra ullin, disa erza, kryesisht mente borzilok apo rozmarin, pak vaj në ulliri, sepse vaj i ulliri si është vërtetuar pak në 13 studime që unë kam parë, është një nga antikancerogjenet më të mirë për problemet e asaj. Kjo është për mëngjesin. Para drekë është e mira të konsumojmë fara dhe fruta, është e mira, pra fara, arore, fara, një ujë kokosi, që është shumë i efektshëm në luftën kundër kancerit, dhe fruta. Dhe në momentin që vjen dreka, duhet të konsumojmë patjetër një sallatë të papërpunuar, pra të pasdijer, për shembull, pak rukola, disa feta panxhar, 3 feta patate të kuqe, që është një nga antitumoriale, sepse ka nivele të beta-karoteni patate kuqe, karota e tjera që është vitamina A është kundër kancerit gjirit, pa është nga luftuesit kryesorë, siç është vitamina D, vitamina C e të tjerë. Atëre 3 feta patate të kuqe, mund të vëmë 2-3 feta repa, pak sallatë jeshile, disa kokra pomodorini, një luk thirrza ose fasule të zjera, disa erza që mund të jenë borziloku, mandanozi ose kopra që duhet të hedhim sipër, 2 luk vaj ulliri, pak uthullën e mollës dhe mund të hedhim edhe pak sheg sipër. Dhe mund të konsumojmë edhe një supë ose vetëm këtë. Kur të vim pasdita, është konsumimi i çajrave dhe përsëri i frutave, kryesisht frutave me ngjyrë, kryesisht shegën, qeshin, fikun, rrushin, por nuk përjashton edhe të tjerët, molla dhe të tjerët, ato lëkurët e mollës. Kur vjen darka, mund të konsumojmë përsëri ose një sallatë ose një kosë që ne mund ta përgatisim me fara, me ara, me boronica, ose me fruta pyldhi, me kiwi, sepse kiwi është shumë i shëndetshëm dhe duke pasur vitaminën C, por është edhe një laksativ shumë i mirë, mund të përdoret. Kryesisht kjo është dieta alkaline dhe një dietë antiinflamatore. Kockat e mishit mund të përdoren, pra lëngu kockave të mishit mund të përdoren. Ndërsa mishi jo. Kjo diet, pasi kjo mishi për momentin jo. Po. Për të bërë një pastrim sepse ka një probabilitet të ketë nivele të larta të hormoneve dhe këto hormone dhe antibiotik do na dëmtojnë më tepër. Ne duam të pastrojmë trupin dhe që të pastrojmë trupin bëhet detoksifikimi, fuqizimi me probiotik që ta mizorës dhe rritja e nivelit të sistemit ton imunitar që ta luftojë, se vetëm sistemi jon, qeliza jone lufton kancerin. Pastaj fillon një proces i dytë që quhet procesi i agjërimit. Agjërimi duhet të jetë fillimisht 9 orë, 12 orë dhe pastaj të kalojë 16 orë.
Në procesin e agjërimit, grupimi i moshës kalon në tre faza. Pra, grupimi i ushqimeve kalon në tre faza. Në tre faza të cilat janë të gërshetuar ku futen dhe proteinat shtazore, që duhet jetë mishi ushqyer me kullota. Këtu futet dhe proteina shtazore, dhe pasi kalon dhe kjo fazë, po duhet dim, agjërimi nuk mund bëhet më pak se 4 ditë, sepse autofagjia, fidhimin e sajt dhe kulmin që fidhon, ose fidhimin e kulmin, e pra pas ditës të 4. Dhe kështu që agjërimi duhet zgjatet më shumë se 4 ditë. Minimalisht më shumë se 4 ditë. Mos themi që duhet vazhdoj 15 ditë edhe pak më shumë. Unë kam dalë në proceset diku 10, 12, 15 ditë, varet si ka ndonjë shumë klinika në botë naturopatike. Dhe pasi agjërimi bëhet një dietë tumoriale, duke u parë analizat, duke u parë ecuria e një gruaje, pastaj bëhet një kombinim i tre dietave bazë. Duke bërë tre dietave bazë, duke u fuqizuar pak më shumë, shtohen disa çajra, disa bimë më tepër, atëherë kjo është një fazë tjetër.